normalisht që profeti u pyet dhe në raste të caktuara janë bërë pyetje të tilla, kush është gjëja më e mirë dhe kush është gjëja më e keqe, kush është vepra më e mirë që afron njërin tek Zoti dhe kush është mëkati më i madh. Në këtë rast e pyetën kush është mëkati më i madh, se ndonjëherë njeriu kur i thu mëkatin më të madh, si më thonë, e vendos ruhat më shumë dhe është më kujdesshëm. Tha, ti bësh shok Zotit, pra rënjën e idhujtari, dhe normalisht kjo dihet që është për mëkatet më të mëdha. Se Zoti është krijuar si furnizuese dhe ti shkon adhuron dikë tjetër, i lutet diku tjetër, ndërkohë që çdo gjë është në dorën e tij. Pjesa tjetër tha të vrasësh fëmin tënd ose të ekzekutosh fëmin tënd nga frika se mos ushqehet me ty. Dhe shumë njerëz të kuptojnë, domethënë të vrasësh një fëmijë të rritur, nuk e kupton vetëm këtë, ëh, nuk kupton edhe abortimin e fëmijës. Pse njerëzit sot abortojnë? Ku është problemi pse nuk ka shumë fëmijë? Sepse thonë nuk kemi mundësi të kudo të ajmë, një rrog kemi etj. Pra arsyetohen gjithmonë me anën e furnizimit, se nuk po thot për shembull un kam aq shumë fëmijë sa që nuk i edukoj dot. Në këtë rast lejohet planifikimi, lejohet që një të presë, të bëj llogaritë vetë, sepse fund e fundit fëmijët duan edukuar, ëh. Mirë, po në momentin që ai ngren arsyeën e vet me që thotë jo, ku do të ham, ku do të hajnë, do thot kjo është domethënë për këtë arsye shtuar abortin në masë, domethënë, sidomos aborti selektiv. Zot na ruaj domethënë. Duke përzgjedhur gjinin e fëmijës edhe pastaj duke u mjaftuar me një fëmijë, domethënë, gjë që ndoshta më vonë këta prindër kanë për ta vuajtur vet, sepse jeta mund të ketë sprova, mund të ketë fatkeqësi, mund të ketë probleme. Ka shumë njerëz që kanë shkuar në moshën 60 vjeçare, burrë e grua kanë pas një fëmijë, ndodhi diçka, kanë mbetur vetëm. Mhm, drejt.